Mirë mbrëma vëllezër dhe motra. Jemi të gëzuar që jemi mbledhur këtu në shtëpinë e Perëndisë. Kemi ardhur për të kujtuar dhe për të falenderuar Zotin ton Jezu Krisht për sakrificën dhe frigjimin e tij për mëkatet tona në kryqin e Golgotës. Sot është e Premtja e Madhe, është java e Pashkës, ku të dielën kulmi është ringjallja e Zotit ton Jezu Krisht. Nëpërmjet Krishtit ne kemi jetë. Por sot mblidhemi për të kujtuar frigjimin e tij dhe për ta falendëruar për gjakun e tij që na pastron nga çdo mëkat. 600 vjet para Krishtit profeti Isaia kishte profetizuar për kryqëzimin, vdekjen dhe varrimin e Jezu Krishtit. Tek Isaia kapitulli 53 na shkruan profeti Isaia: Ai erdhi lart para ti si një degës, si një rënjë nga një tokë e thatë. Nuk ishte figurë, as bukuri për të tërhequr shikimin tonë, as paraqitje që ne ta dëshironi. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit. Njeri i dhëmbjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit shihet faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë, ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë për si për dhimbjet tona. Por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur. Por ai u te shpua për shkak të shkeljeve tona, u shti për paullësitë tona, ndëshkimi për të cilin kemi paqen është mbi të, dhe për shkak të vuratave të tij, ne jemi shëruar. Ne të gjithë e ndeshim si dele, se cili prej nesh ndihte rrugën e vetë, dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paullësia e ne të gjithve, i ke i trajtuar dhe i përullur. Nuk e hapi gojën. Si një qenë që e qojnë në thertore, si një dele heshtur për para atyre që i qethin, nuk e hapi gojën. U qua larë nga shtypja dhe nga gjykimi dhe nga prezit i kush mendoj se a ishte larguar nga toket të gjallëve dhe ishte i goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim, kishin caktuar të varrosnin bashkë me të babesit. Po kur vdiq, e vun me të pasurin, sepse nuk ishte kryer asnjë dhunë dhe nuk ishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Por i pëlqeu Zoti ta rrihte dhe ta bënte të vuante. Duke ofruar jetën e tij si flijim për mëkatin, ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas ditët e tij dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Ai do të shikoj fritin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur me anë të diturisë të tij. I drejti, shërbëtori im, do të bëjë të drejtë shumë veta, sepse do të marrë përsipër paullësitë e tyre. Prandaj do t'i jap pjesën e tij midis të mëdhenjve dhe ai do të andaj plaçkën me të fuqishmit, sepse ka përkushtuar jetën e tij deri në vdekje dhe u përfshimit i skelbërësve. Ai ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Këtu na tregon skenën e cila pas 600 vjetësh biri Perëndis Zotin Jezu Krisht shkoi në kryqin e Golgotës për të vdekur për mëkatet tona, për secilin prej nesh. Dhe çfarë thot këtu profeti Isaia? Dhe shkon me kënaqësi aty, pavarësisht dhimbjes trupore, pavarësisht dhimbjes shpirtërore. Te vargu 11 thot, ai do të shikoj frytin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur, sepse do të bëjsh të drejtë shumë veta, sepse do të marrë paullësitë e tyre. Ai mbajti mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Sot Krishti është i gjallë dhe i vërtet. Ai është i ulur në fronin e tij. Dhe çfarë bën? Ai ndërmjetëson për ne. Është i vetmi person që ndërmjetëson për ne. Nuk ka person tjetër që të lutemi që të ndërmjetësoj për ne. Kur shkojmë te doktori, nuk shkojmë tek njerëzit e afërm të doktorit, por shkojmë direkt te doktori. Kështu është dhe Krishti, doktori shpirtrave tanë. Sepse thot,
Që për shkak të vuratave të ti, ne jemi shëruar. Jemi të shëruar, shpirtërisht në fillim. Shpirtërisht. Njerëzit sot duan më shumë që të jenë të shëruar nga natrupore, por jo shpirtërisht. Krishti vdiq për shpirtin tënd i dashurit. Krishti vdiq për mëkatet tona. Prandaj le të vim për para ti dhe le të adhurojmë Perëndin sot, për birin e ti, Zotin ton Jezu Krisht. Le të fillojmë me emrin e parë mbi një kryq, mbi një kodë të largët, kryqi i rreptë që ndroi si një shenjë për turp e pësim. Sa e dua të kryq, kryqi që ishte turpi i judenjve dhe i romakve, sot është krenari për ne besimtarët të krishterët. Mbi një kodë të largë, kryq i rreptë që ndroi si një shenjë për turp e pësim. Sa e dua kryq, ku Jezusi im Zot, e la jetën që të nasjesh gatim. Do të mbure në kryqin e gjë në fund të kësa jetë botron, sepse lu sa
armia jon. Por endrejt kurorës, thot apostull Pali, kjo është armia jon. Cila është fitoria jon? Krishti, që e mundi vdekjen. Cila do jetë shpia jon? E armia. Në shpinë e atit tim ka shumë banesa. Unë po shkoj të përgatis vënd, thot. Ky është Krishti, çdo gjë nëpërmjet Krishtit, një banesë në qiell, siç këndua. Por çfarë bën Krishti këtu në tokë? Krishti neve këtu në tokë na jep fuqi. Njerëzit sot janë të dobët, njerëzit kanë frikë. Për një vit përjetuan frikën. Por Krishti thot, ti mos ki frikë. Dhe fjale Perëndis na thot, mos ki frikë, sepse unë jam me ty. Shkoni, thot Krishti, dhe predikoni ungjillin, dhe unë jam me ju. Apostull Pali te Korintas i thot, kur jam i dobët më forcon, ti e Thesari që kërkoj, ti e gjithçka unë kam. Të gjitha i quaj plera, thot e Filipianët, kapitulli 3, vargu 8, që të njoh atë dhe fuqin e ringjalljes së ti. Dhe fuqin e ringjalljes së ti. Njerëzit çfarë preferojnë sot? Njerëzit nuk duan dhimbje sot. Duan kënaqësi. Pse duan njerëzit të çlirohen me këto aktet normative, me ligjet? Sepse duan të çlirohemi. Duan kënaqësi. Nuk duan dhimbje. Perëndia na flet dhe nëpërmjet dhimbjes vëllezër dhe motra. Dhe ka një libër të mrekullueshëm që na flet për dhimbjen. Na flet për lotët dhe është libri tek Jeremia pra. Është libri i vajtimeve. Ne kemi harruar të vajtojmë. Kemi harruar të respektojmë njerëzit që kemi humbur. Në respekt të tyre ne kërkojmë kënaqësinë fatkesisht. Dhe sot kjo ditë e shenjtë e Perëndisë. Ku janë njerëzit sot? A i shikon njerëzit në përkisha? Jo, përkundrazi, kënaqësi. I duan pushimet akoma dhe ditët e shenjta i përdorin për kënaqësi të tyre kur Perëndia ka urdhëruar që duhet të respektojmë dhe të nderojmë Perëndin pra. Kur jam i dobët më forcon, ti e Thesari që kërkoj, ti e gjithçka unë kam. Yeah, me.
shqengj, është shqengji i Pashkëve. Krishti është shqengji i Pashkëve që ofrua për ne. Pashkët e parë që izraelitët festuan, do thot Pashkët, fjala Pashkë do thot kalim tutje. Kalimi nga vdekja në jetë, nga skllavëria në liri. A ndjeni si të skllavëruar me Covidin? Pashka duhet të festohet dhe të na kujtoj kalimi në jetë. Dhe jeta nuk është kënaqësit. Ose normaliteti, anormaliteti që përpara Covidit jetoni. Dhe duam përsëri anormalitetin. Por duhet normaliteti, normaliteti si vjen. Kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e ti dhe të gjitha të tjera do t'ju jepen si shtesë. Kjo është jeta normale. Duke respektuar krijuesin, shpëtimtarin ton, Zotin ton Jezu Krisht. Dhe në jetën ton të përditshme, të vazhdojmë duke mbajtur në mend, duke falendëruar Perëndin për gjithçka që ka bënë për ne, për shpëtimin ton nëpërmjet Jezu Krishtit. Pse? Sepse po të kuptonim rëndësinë e mëkatit, atëherë do të mund të kuptonim dhe Perëndin. Mëkati na rënon, mëkati na çon në vdekje. Mëkati jon, mëkati yt dhe imi, çoi Krishti në kryqin e Golgotës. Dhe ai pagoi me çmimin, me gjakun e tij, për të na pastruar nga mëkatet tona. Imi që vjen në pas thot, gjaku i Jezusit nga çdo mëkat pastron. Nga çdo mëkat, një mëkat nuk fal Perëndia. Blasfemin e frymës së shenjtë. Çfarë do thot kjo? Kjo do thot që në qoftë se Perëndia të flet nga predikimi ose duke lexuar Biblën, duke ardhur në kishë, duke dëgjuar fjalën e Perëndisë, dhe ti e refuzon, kjo quhet blasfemi ndaj frymës së shenjtë, sepse fryma e shenjtë të bind për mëkat, drejtësi dhe gjykim. Dhe kur ti e refuzon, kjo quhet blasfemi, dhe këtë mëkat Perëndia nuk e fal. Duhet me përrulje, me pendim dhe besim të shkojmë te Krishti dhe të kërkojmë falje në mëkateve tona. Gjaku i Jezusit nga çdo mëkat pastron, thot fjala e Perëndisë. Dashur gjaku i Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Ne të falenderojmë për gjakun e çmuar të Krishtit o Zot. Sepse nëpërmjet atij gjaku ne sot mund të hyjmë në shenjtore, ne sot mund të hyjmë dhe të kemi marrëdhënie me ti o Perëndi. Ne të falenderojmë për të ditë të çmuar o Zot dhe të shenjtë. Ne kemi ardhur këtu për të kujtuar frigjimin e birit tënë, Zotit tonë Jezu Krishtë, Zot, i cili u frigjua për mëkate tona. Ne shprejmë i njojën tonë, Zot, por nga nga tjetër ne rëfejmë mëkate tonë, Zot, për para te, Zot, dhe kërkojmë faljen tënde, o Perëndi. Ne lutemi për vëllezërit e motra që nuk janë këtu, kërkojmë që ti të jesh së bashku me ta dhe të kujtosh të ditë, o Zot. Lutemi për këthimin e tyre, o Zot, në kishë, o Zot. Si që janë këthyre në jetën e përditshme, kështu të këthen dhe në jetën frimore, kjo është dhe të mbledhurit bashkë, o Zot. Kujtoja këtë, o Zot, në përmjet frimës të ndë të shenjë. Lutemi dhe për njerëzit në qytet, o Zot, ti ti bekosh ata, o Perëndi. Të gjitha ata që dëgjojnë dhe shikojnë, o Zot, këtë shërbes, kërkoj që frima të ndë i shenjë të flasin në zëmrat e tyre, o Zot, dhe friti shpëtimit të derdhet në zëmra dhe në shpirtrat e tyre, o Zot. Bëj që fjala jote
të jetë e thjeshtë dhe e kuptueshme o Perëndi, që të pranojnë ti si Zot dhe shpëtimtar në jetën e tyre. Prandaj bekoj o Perëndi dhe këtë shërbes nëpërmjet televizionit. Unë bekoj dhe Sarana Televizion që na jep këtë mundësi dhe hapësirë o Zot. Ne lutemi në këtë ditë veçantë o Zot. Dhe vim përpara Teje me përulje o Perëndi. Duke kërkuar prej Teje o Perëndi drejtim o Zot. Duke kërkuar prej Teje të kujtojmë gjithmonë o Perëndi. Ne duam të shprehim se jemi mëkatarë o Zot. Dhe nuk jemi të denjë të quhemi fëmijët e Tu, jo më shërbëtorët e Tu o Zot. Prandaj ki mëshirë për ne o Zot. Ki mëshirë për ne. Ti që ndrosë bashku me neve, tani ndërsa do predikojmë fjalën e Perëndis, o Zot, ndërsa do dëgjojmë fjalën e Perëndis, kërkojmë prej Teje, o Perëndi, që fjala jote të flasin në zemrat tonë, o Zot, dhe frymat tënde të bashkunoj me fjalën që të sjellin fryte, o Perëndi. Në emrin e Krishtit të lutem. Amin. Dhe të ulem. Dhimbja e kryqit. Shumë herë kur shkojmë për ngushëllim tek familjarët e të vdekurit, ne duam të mësojmë me detaje dhe holësi orët ose çastet e fundit të jetës së tij. Duam të mësoj se çfarë tha te avuajti, është shpeshherë pyetje. Detajet e vdekjes së një të dashuri janë të rëndësishme për të afërmit. Detajet e vdekjes së Zotit tonë ama janë zbuluese. Prandaj jemi mbledhur sot dhe ne të kujtojmë, të përkujtojmë pra kryqësimin, vdekjen dhe farimin e Zotit tonë Jezus Krisht pra. Në katër ungjilla na përshkruhet kryqëzimi i Zotit tonë Jezu Krisht. Por sot, le të lexojmë së bashku nga Ungjilli sipas Lukës kapitulli 23, vargjet 32 deri në vargjet 56. Ungjilli sipas Lukës kapitulli 23, vargjet 32 deri në 56. Dhe dy të tjerë që ishin keqbërës i prumë bashkë me të për t'i vrarë. Dhe kur arritën në vendin që quhet Kafka, aty e kryqëzuan atë dhe keqbërësit, njëri në të djathtë dhe tjetri në të majtë. Dhe Jezus i tha, o atë, fali ata, sepse nuk dinë ç'të bëjnë. Pastaj pasi nda rrobat e tij i hodhën short. Dhe populli rinte aty për të parë. Dhe kryetarët me popullin e përqeshnin duke thënë, ai shpëtoi të tjerët, le të shpëtoi veten, po që se me të vërtetë është Krishti i zgjedhur i Perëndisë. Edhe ushtarët e tallnin duke ju ofruar e uthull dhe duke thënë, nëse ti e mbreti ju denjve shpëto veten. Përveç kësaj për bikryet e ti ishte një mbishkrim e shkronja greke, latine dhe ebraike. Ky është mbreti i ju denjve. Tani një nga keqbërësit e kryqëzuar e shau duke thënë, nëse ti e Krishti shpëto vetë veten dhe ne. Por ai tjetri duke përgjigjur e qortoi duke thënë, a s'ke frikë Perëndia? Që jenë në të njëjtin dënim, në realitet ne me të drejtë jemi dënuar, sepse po marrim dëshkimin e merituar për ato që kemi kryer, ndërsa ky nuk ka bërë asnjë të keqe. Prandaj i tha Jezusit, Zot kujtohu për mua kur të vish në mbretërinë tënde. Atëherë Jezusi i tha, në të vërtet po të them, sot do të jesh me mua në parajsë. Ishte afërsisht ora e 6 dhe errësira e mbuloi gjithë vendin deri në orën e 9. Dielli u erë dhe perdja e tempullit u nda në mes, dhe Jezusi bërtiti me zë të lartë dhe tha, o atë, në duart e tua për e dorëzoj frimën tim, dhe si i tha këto, tha frimë. Atëherë centurioni kur pa që ndodhi për lëvdoj Perëndin duke thënë, me të vërtet kjo njeri ishte i drejtë. Dhe gjithë turma që ishte mbledhur për të parë që ndodhte, kur e pak të u këthyët duke raur krahërorin. Të gjithë të njohurit e ti dhe gratë që e kishin ndjekur që nga Galilea që ndronin largë duke parë këto gjëra. Tani,
ishte një bull me emrin Jozef, që ishte anëtar i Sinedrit, njeri i drejtë dhe i mirë. Ai nuk ishte miratuar vendimin dhe veprimin e të tjerëve. Ai ishte nga Arimatea, qyteti Judes, dhe priste dhe ai mbretërinë e Perëndis. Ai u paraqit Pilatit dhe kërkoi trupin e Jezusit. Dhe pasi e zbriti poshtë nga kryqi, e mbështollin në një çarçaf dhe e vuri në një varr të gërmuar në shkëmb, ku ende nuk ishte varrosur asnjëri. Ishte ditëja përgatitjes dhe shtuna po u fillonte. Gratë që kishin ardhur me Jezusin nga Galilea duke e ndjekur nga afër, e pan varrin dhe mënyrën se si ishte vënë trupi Jezusit. Pastaj ato u kthyen dhe përgatitën erat të mira dhe vajra, dhe gjatë së shtunës pushuan sipas urdhrimit. Vdekja e Jezusit është ora më e errët në botë, por nga ana tjetër është dhe ora më e ndritshme. E errët sepse shikojmë në kryqëzimin e Jezusit dhe në vdekjen e tij, shikojmë padrejtësinë njerëzore se si njerëzit janë kaq të ashpër dhe sillen në mënyrë të padrejtë me të tjerët. Ndoshta edhe ti ke përjetuar këtë. Shikojmë urrejtjen e njerëzve. Shikojmë nga ana tjetër ligësinë, të cila këto të treja arrijnë në kulmin e tyre përballë një personi të pafajshëm, që është biri i Perëndisë. Nga ana tjetër është shëndrishme sepse kemi hirin, mëshirën, dashurinë dhe faljen e Perëndisë, që shfaqen kaq përsosur në kryqin e Golgotës. Pyetja është, a vuajti Jezusi më shumë fizikisht se të kryqëzuarit e tjerë? Vetë Isaia te kapitulli 52, te vargu 14 na shkruan, duke qenë se shumë veta u çuditën me ti, sepse pamja e ti ishte shpërfituar, thotë. Më tepër se çdo njeri tjetër. Dhe fytyra e tij ishte ndryshe nga ajo e bijve të njeriu, te vargu 14 e Isaia kapitulli 52. Ishte një metodë zakonshme kryqëzimi në kohën romake. Ishte një vdekje mizore, e pamëshishme dhe çnjerëzore. Krishti pra, dhimbja e tij e parë në kryqin e Golgotës është dhimbja e trupit të ti, dhimbja trupore. Qëndrimi i panatyshëm i trupit në kryq shkaktonte dhimbje të tmeshme në çdo lëvizje. Ati ishin prerë venat, ishin qarë venat, ma. Ishin mavijosur, plag, infektim. Plagët ishin të ekspozuara në dijen dhe dal nga dal, plaga bëj e kthej në gangren. Gjaku i tepërt ishte mbledhur në kokë dhe në stomak. Dhe dërsa vuajtje, kjo lloj vuajtje po vinte në trupin e tij, pra, dhe po rrite gradualisht, ai kishte një djegje të madhe dhe një etje të fortë. E gjithë kjo dhe me vështërsinë e frymarrjes për të kryqëzuarin, sa që të gjitha këto dhimbjet krijojnë një pritje të brëndshme që dhe uron i kryqëzuari që të vdes sa më parë, të çlirohen sa më parë. Ndoshta të gjithë ata që kanë kaluar Covidin, sidomos ata që kaluan me vështërsinë në frymarrje, ditët e para, kur kaluam Covidin, nuk mirin dot frym. Dhe gjatë natës ishte më e vështirë. Qohesha nga krevati dhe shkoja dhe hapja derë në balkon dhe të mirja frym. Dhe kur nuk mbushesha, pija ujë. Pa imagino Krishti në kryq. Sa e vështirë ishte frymarrja. Një përshkrim i lehtë që më kujton. Të gjithë ata që kanë kaluar Covidin pa frymarrje. Nga ana tjetër, sa kushton sot një bombull me oksigjen?
Çdo ditë Perëndia na dhuron falas oksigjenin. Dhe ne nuk e falenderojmë Perëndin. Dhe të vitë e Covidit të kujtonim se sa i mirë është Perëndia. Kujdesin e Perëndis, gjërat që ne i marim si të qëna, dhimbja e Covidit na kujton se sa të shtrenjta janë. Prandaj vëllezër dhe miq të dashur, duhet të kemi një frymë falënderuese, në qoftë se neve do dinim rëndësinë dhe koston se çfarë Perëndia na ka dhuruar në të vërtetë. Ne sot do ishim të gjithë në kishë për të falënderuar Perëndin. Vdekja, armiku i panjohur, siç edhe quajnë për Covidin. Vdekja pra ishte bërë çlirimi për të kryqësuarin. Kemi dhimbjen pra trupore që Jezusi kaloi. Për 6 orë Jezusi vuajti. Dhimbja e dytë që shikojmë është dhimbja e mëkatit dhe zemërimi i Zotit. Dhimbja e mëkatit dhe zemërimi i Zotit. Për Jezusin në kryq, dhimbja më e madhe ishte dhimbja shpirtërore për të. Sepse Jezusi pranoi fajin tonë. Çfarë na bën mëkati? Mëkati na prek, na rëndon, na izolon nga Zoti dhe nga të tjerët. Mëkati na izolon nga Perëndia dhe nga njëri tjetri. Një njeri që është i Perëndis, ai pas shpëtimit kërkon shenjtërinë. Kërkon shenjtërinë. Nuk mund të thuash, unë jam i krishter, unë jam kristian edhe me kryqa, edhe duke bërë dhe kryqin. Dhe nga ana tjetër, të mëkatojmë, të filtrojmë e mëkatin. Sa më shumë e duam Zotin, aq më shumë e urejmë mëkatin. Kam takuar shumë që thonë që unë e dua Zotin, por pa hapur një herë në jetën e tyre fjalën e Perëndis. E do Zotin, por a e urren mëkatin? Ti që thua e dua Zotin, a e urren mëkatin? Apo i do të dyja, Perëndia nuk pranon dy dashuri. Perëndia e urren mëkatin në maksimum. Dhe për Perëndin është shumë serioz problemi i mëkatit. Është kaj serioz sa i flijon gjën më të çmueshme birin e ti për mëkatet e tua dhe të mijat. Sot këndojën këngë për mëkatin. Të rinë tanë po dehen nga dashuria për mëkatin. Telenovelat që sot shikojnë në televizor, problemi mëkatit, sidomos i besnikërisë bashkëtorë, kur orshkelja ka arritur në kulm në ekranet e televizioneve. Por Krishti, Perëndia, i urren mëkatin. Ai pranoi të bëjë mëkat për ne. Lexuam tek Isaia kapitulli 53 e vargjet 6 dhe 12. Ne të gjithë ndeshim si dele se cili prej nesh ndihte rrugën e vetë dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paullësia e ne të gjithve. Prandaj do t'ia pjesën e tij midis të mëdhenjve dhe ai do ndaj plaçkën me të fuqishmit, sepse ka përkushtuar jetën e tij deri në vdekje dhe u përfshi midis keqbërësve. Ai ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Dhe gjon pakzori, kur pa Jezusin tha, ja qengji i Perëndis që heq mëkatin e botës, në thot e kungjili si pas gjonit, kapitulli 1, vargu 29.
Sepse ne kemi mëkatuar kundër atij që nuk nikte mëkat, që të bëhemi drejtësi e Zotit përmes tij. Na thotë letra e dytë e Korintasve, apostulli Pali kapitulli 5 vargu 21. Ndoshta një nga vargje më të bukura në Bibël është ai vetë mbarti mëkatet tona në trupin e tij mbi trurin e kryqit, që ne të vdekur për mëkatet të rrojmë për drejtësi dhe me vuratet e tij ju shëruat. Vuajtjet e Krishtit pra na tregojnë se sa i tmerrshëm është mëkati. Se sa i tmerrshëm është mëkati. Perëndia nuk e kurseu birin e vet pra. Na tregon nga ana tjetër zemërimin e Zotit për mëkatin. Zemërimin e Zotit pse? Sepse Zoti është i shenjtë. Zoti është i shenjtë. Imagjino ti mik i dashur, që nuk e pranuar Krishtin, që nuk je e penduar për mëkatet e tua. Imagjino se çfarë të pret në qoftë se refuzon Jezu Krishtin. Ktheu te Krishti sa më shpejt. Mos mbaj mbi kokën tënde zemërimin e Zotit se nuk mund ta përballosh. Por i pëlqeu Zotit ta rrihte dhe ta bënte që të vuante, na thot tek 53:10. Duke ofruar jetën e tij si fligjim për mëkatin, ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas ditët e tij dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Krishti pa nga kryqi ti dhe mua. Ai nuk u flijua kot. Tek Ungjilli sipas Gjonit na thot që fjalët e tij ishte një nga fjalët e tij, në kryq ishte gjithçka u krije, teteleste, do thot në greqisht. Që plani Perëndis për shpëtimin e njerëzit u përmbush, mbaroi. Nuk ka diçka shtesë për shpëtimin. Nuk janë veprat e tua të mira të cilat do të shpëtojnë. Jo, është plani i Krishtit, është frigjimi i Krishtit dhe kaq. Nuk ka më shtesë. Po të varet nga veprat e mia të tua dhe të mia, atëherë gjithë ky frigjim i Krishtit bie poshtë. Vetëm Krishti mund të çojë te Perëndia. As kusht tjetër, as feja, as ritualet, as veprat e mira. Këtë na thotë tek Efesianët e kapitullit 2, që të mos mburet as kusht thotë. Dhe është dhurat nga Perëndia. Kjo është dhurata e Perëndis për ti. Jezu Krishti kur shikon kryqin, ti duhet ta falenderosh për të dhurat, për shpëtimin tënd pra. Kemi dhimbje trupore, kujto dhimbje trupore të Krishtit për ty, sepse në atë vend do ti, duhet të ishte ti edhe unë. E me gjitha të Perëndia tërgoj Krishti, që të vuante, rau i pëlqeu Zotit, drejtësia e Perëndis u vu në vend, sepse shlyerja nga mëkati vetëm me gjak të pastër, dhe Krishti ishte i pa mëkat. Krishti ishte i pa mëkat, prandaj u lind. E mbani mend bishkrimin, mbreti judenjve. Ju kujtohet në Krishtlindje, kur festojnë Krishtlindjet, dietarët çfarë pijetën në Jeruzalem? Ku ka lindur mbreti i judenjve? Sa lidhje ka Krishtlindja me Pashkën? Dhe me ringjallje, ne do të festojmë të dielën, ringjalljen, prandaj ejani në kishë të gjithë, të festojmë ringjalljen e Krishtit. Sepse mundi armikun e fundit të njerëzimit, që është vdekja, a ishtë i gjallë dhe i vërtet pra. Kemi dhimbje trupore, kemi dhimbje në mëkatit dhe zemërimin e Zotit. Ana tjetër Krishti, në kryqin e Golgotës, vëllezër dhe motra, pati dhe dhimbjen e praktisjes. Dhimbjen e praktisjes. Në mënyrë më dramatike, Jezusi na shpjegon se çfarë do thotë, që paga e mëkatit është vdekja, të Romakët kapitulli 6, vargu 23. Në fund të jetës së tij, ai ishte, më falni, i vetmuar. Ai vdiq, fryma e tij u nda nga trupi, kur vdesin, fryma shkon tek Perëndia. Ndajen nga trupi. Ungjilli sipas Mateut na shpjegon shumë qartë tek
capitolul 27, de vargul pe zied. Ai da frimpra. Ai uvaros. Na thotek vargu 69 tek Mateu 27. Shokët e ti u ndan prej ti. Dhe ai zbriti në fer. Që do thot perëndia u nda prej ti. Feri nuk është asgjë tjetër vëllezër dhe motra, veçse mospranija e perëndisë. Është vendi ku perëndia nuk është. Është ajo zbrastir pra, ai boshllëku. Ndarja e njeriu nga perëndia është feri. Dhe Krishti erdhi dhe u bë urë pra. Për të patur njeriu një marrëdhënie me perëndin. Feri është i vërtet, sepse tregon që perëndia është i ndarë nga njerëzit të cilët nuk besojnë te Krishti. Vdekja është shija e ndarjes nga Zoti. Për besimtarë vdekja është gjumi. Dhe ai fjeti bashkë me pararësit, me etrit e tij. Vdekja është izolimi, braktisja e plot nga ati i dashur. A i kështë shijuar braktisjen e dishepëve të ti, njëri e mohoj, tjetëri e tradhtoj. Dhe kjo ndodhi disa herë në jetën e ti, ndoshta dhe në jetën tonë ka ndodhur, njerëzit na braktisin, na mohoj. Por të të braktisi Perëndia, të të braktisi Zoti, kjo është diçka ndryshe. Rreth orës 9, Jezusi i bërtiti me Zotë lartë duke thënë Eli, Eli, lama sabakthani. Do me thënë, Zoti im, Zoti im, pse më ke braktisur? Tek Mateo, për herë të parë pra Jezusi, i cili tha, unë edhe ati jemi një, këtu nuk janë një. Është prerë kjo marrëdhënie, për shkak të mëkateve tona. Pra mëkati na ndan nga Perëndia, na largon nga Perëndia. Në kryq pra u prishki uniteti birit me Tatin, në mënyrë që ne të jemi të bashkuar me Perëndin. Dhimbja e braktisës së Krishtit dha fryte, sepse sot çdo njeri mund të shkojë me pendim dhe besim tek Jezusi. Te vargu 11 që lexuam tek Isaia 53 thot, ai do të shikoj frytin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur. Shërbëtori im do të bëjë të drejtë shumë veta, sepse do të marrë përsipër paullsinë e tyre. Të shfaqësuar pra nëpërmjet besimit, ne kemi paqe me Perëndin përmes Zotit ton Jezu Krisht, na thot tek Romanët kapitulli 5 vargu 1. Ndërsa ati ktheu sytë nga Jezusi, kur ishte mëkat për ne, ajo i kthie që të na shikonte ne që u bëm drejtësi për Zotin. Nëpërmjet Krishtit. Jezusi ndjeu dhimbjen e trupit, dhimbjen e mëkatit dhe zemërimit të Zotit, dhimbjen e braktisës. Jezusi vdiq dhe u varos. Përse? Është mallkim të mos varosësh. Trupat e të vdekurve nga krizimi, disa i lënin nga 6 dhe në 9 dit, disa i minin dhe thjesht i lënin në rrugë, ku shkonin qëndë së bashku me korbat dhe u shqeshin. Pse sepse ishte mallkim kryqi, ishte mallkim të mos varosesh. Krishti mori mallkimin e Perëndis, por ati ti ju kujtes që ai të varose në një mënyrë të nderuar. Jezusi u varosi njeri i pasur. Perëndia thot, ti je plur dhe në plur do rikthesh. Jezusi e përjetoi këtë. Mbreti i mbretërve u vunë në një varë. Me këtë tregon që Jezusi me të vërtet është i vdekur. Disa fe thonë se ai nuk vdik në të vërtet. Por nëse kjo do të ishte me e vërtet, atëhere puna e ti, shërbesa e ti, do të ishte pa përfunduar.
Jezusi mori vëndin tonë në çdo gjë. Ashtu si ne lindëm, ashtu lindi dhe ai. Ashtu si ne vdesim, ashtu vdiq dhe ai. Ashtu si varosemi ne, ashtu varos dhe ai. Ai është një shpëtimtar i përkryer. Dhimbja e trupit pra. Dhimbja e zemërimit të sotit, dhimbja e braktisjes. Vdekja dhe varimi, të gjitha këto dhimbje, Jezusi dëroi për secilin prej nesh pra. Dhe kjo është dashuria e Zotit. Kjo është durata që Perëndia na ka dhënë. Çfarë ka nevojë sot njeriu? Durata më e çmuar për njeriu sot është falja nga Perëndia. Ne mund të marrim falje nga Zoti nëpërmjet Jezu Krishtit. Dhe mund të falim veten, por dhe njëri tjetrin. Prandaj këtë mbasdite mos të harrojmë që ne e krisuam Krishtin. Ne lënduam Krishtin. Nga plakët e ti ne u shërua. Në këtë kohë, ndërsa jemi për para kryqit të Jezusit, le të kujtojmë. Ne nuk e duam kryqin, ne preferojmë ringjalljen. Ne nuk da përqen dhimbja, ne duam kënaqësi. Ne nuk da përqen trishtimi, vajtimi, ne përpiqemi të gjejmë lumturim. Por pa dhimbja nuk ka ndryshim, dhe pa trishtim nuk ka rritje. Pa kryq nuk ka ringjallje. Pa kryq nuk ka ringjallje. Ndoshta ke dhimbje sot dhe je i sëmur. Ndoshta ndjehesh i zemërruar me veten nga pesha e zgjedhjeve dhe mëkateve të tua. Ndoshta ndjehesh i braktisur dhe i vetmuar sot dhe thua që asnjë nuk e kalon ato që i kaloi unë. Po shikon në kryq sot. Dhe shikon në qiell ku është Krishti, sepse vetëm ai të kupton. Krishti krisuar dhe i gjallë të pret sot. A do shkosh, të takosh? I thua që Zotu më pendon, unë jam mëkatar, më falë mëkatet e mia, më bëj fëmijën tënd, unë besoj që ti erdhe dhe vdiqe në kryq për mëkatet e mia, dhe ti u ringjalle nga të vdekurit. Ne si populli Perëndis, le të habitemi me shpëtimtarin tonë, le të shikojmë në kryqin e Kalvarit. Ky vend, kryqi Kalvarit, është vendi ku duhet të ishe ti. A nuk do të thot kjo që ti ta duash dhe ti shërbesh shpëtimtarit dhe Zotit ton? Amen. Amen. Kështu si jam, po viju në sot. Zoti dashur, ne dëgjuam o Zot për dhimbjen e birit të Zotit ton Jezu Krisht. Dhe ne jemi mirënjohës o Perëndi. Ne të falenderojmë o Perëndi sepse nëpërmjet dhimbjes trupore
përmjes dhimbjes së mëkateve që ne duhet të ishim aty për t'i dërgove birin tënë me dashuri, o Zot. Ne të falenderojmë sepse ti i do botën, o Perëndi. Sepse thua, Perëndia ka shumë e dëshi botën sa t'i dha birin e ti të vetëm që të mos humbas kushdo që beson në të, për të ketë jetë përjetshme. Lutem, o Zot, ata që dëgjojnë këtë mesazh, ti të flasësh në zemrat e tyre, o Zot. Që të gjynëzojnë dhe të kërkojnë ti si Zot dhe shpëtimtar. Të thonë që Zot pendohen për mëkatet e mija, për jetën ti me mëkatare që nuk ka kuptim, o Zot. Më falë, o Zot. Unë dua të jem fëmija jetë. Unë besoj në krijimin dhe në vdekjen dhe në ringjalljen e birit të Zotit Jezu Krisht. Eja në jetën time dhe merë timonin e jetës sime, o Zot. Drejtoj e jetën time. Dhe tani hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dashuria Atit dhe bashkia dhe uniteti Frymës të jetë tani e përjetë me secilin prej nesh. Amin. Të dielën në 10 gjysmë kemi festën e Pashkëve, që është ringjallja e Zotit tonë Jezu Krisht. Jeni të gjithë të ftuar. Lajmëroni dhe të tjerët. Zoti ju bekoj.